Përshëndetje, miqtë dashur, dhe mirë se po takohemi edhe sot. Në kuadër të rubrikës Afër jush, që tashmë na u ka bërë pjesë e shtëpisë tonë çdo të mërkurë dhe çdo të pramtë, sot do të flasim se si të jetojmë me virusin. Tash në studio jemi me zonjën Brikina Krasniqi nga Kopshti Shega, ndërsa jemi edhe në pritje të zonjës Labërie Lusha nga Divizioni për Edukim Parashkollor në Ministrinë e Arsimit. Përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që ke ardhur në kohë. Faleminderit për pjesë. Zonj, ta fillojmë me mënyrën se si keni filluar pas atyre muajve izolim në qendrën tuaj. Si i pranuat fëmijët, si ishte ajo pjesa e fillimit? Po, kemi pas shumë vështirë në fakt me a fillu, për shkak që ishte ashtu lajmi shumë i papritur dhe sot për nesër ishte pak shpejt, po si të që tjetë ne dy javë më herë, tu i pa që janë liru masat, ne vendosëm për me shku edhe me fillu pakës pregaditjet për në qoftë se lirohen, me i pregadit vendin edhe krejt gjana që na duhen për me i prit fëmit. Kështu që bashkë me stafin në mbledhjet tona që i keshëm edhe virtuale, u da kordum cilat janë disa gjana që mund të jenë të përfshime edhe në rekomandimet pasaj, dhe kështu kemi bërë dezinfektimin e krejt qendrës, kemi bërë dezinfektimin e krejt lodrave. Në të kalurën, ne kemi përdoj lodrat duke i ndah me zveti ato që fëmit me pas në tjesin që i ndajmë lodrat bashk, po përshkak që tash ajo është e pa mundun, na është dashtë me rikonstrukturu krejt këta, edhe kemi vendosë që lodrat me qenë të ndahme në basë të moshës për klasa të caktume, cila klasë, cilat lodra kam i përdor, edhe në këtë mënyrë ma ndeja ato ma u dezinfektu sa herë që përdoren, kemi një mënyrë që shëbojmë krejt procedurën, gjithë mund të përdor edhe produktet që janë profesionale, disa për e ty një kena dhe me bazë bimore, ku pastaj mundohemi që sa më shumë të dezinfektime. Pra ju nuk keshit të lajmruar më herët për fillimin e punës, mirë po vendosët të vetë që të delni dhe të dezinfektoni vendën? Po, nuk kemi pas një lajmërim të sakt, gjithë mund kemi qenë në pritje se si do tjetë, po ka qenë edhe faze vëzhgimit, kështu që ka qenë e pa mundur me qenë sigurt në qoftë se do të fillon ose jo. Mirë po ne fillum, thamë në qoftë se fillon, të jemi gati, pikërisht që të mos na zinë në befasi kjo me një herë hapja, edhe pse ka qenë shumë vështirë me këto kufizimet në lëvizje, kemi pas shumë vështirë me u koordinu bashkë me një pjesë të stafit, cila në kohë kur të mund të shkaj, për me pas mundësi se cila me kontribu në pjesën që kemi mujtë mandi bashkë me pregadit vendin. Dhe sa ishin të gatshme në këtë fazë, kërë përflasin, sa ishin të gatshme kopshtet që të hapën dhe t'i presin fëmijët? Tash, kjo është diçka që ka ndodhë globale, edhe kërkush globalisht nuk është i gatshëm. Nuk ka qeni përgatitur për pandemi. Edhe për qëtarë si jo është e pamundur me thonë sa kemi qenë të gatshëm. Po, kompani gati shmërit kopshteve me bëtë pamundurën që me i pregatit sa do që është e mundun vendin për me pas mundësi fëmit me ardhë. Tash, sa ka me qenë kjo efektive, mbetët me u pas e meritin e numrave ka që shumë, pak është e vështirë me pas mundësi me mbajnë nën kontrol, nuk është nën kontrol të gjithë shtetit e lemo të një kopshti apo të një institucioni, po prapë se prapë na kemi marrë gjitha masat dhe mandej kur ato u publikun, ne ishim shumë afër rekomandimeve, kështu që na është dashë vetëm pak përmisime me i bo, disa apri të në edhe në këtë mënyrë me vazhdu me punu për me qenë sa ma të mbrojton se 100% është e pa mundë. Cila është energjia që më vërtërën tash në qender, si janë fëmijët, prinderit, apo vinë të gjithë në kopsht? Po, në fillim, kemi pas edhe ne shumë dilem, se si ka me qenë disponimi të në, si kanë me reaguata kur të nashohin me maska, a kanë mu friksu prej maskave ose jo. Mirë po, në momentin e parë që jemi taku me ta, ka qenë ma letë edhe ma mirë, përshkak se atave që ishin të mësu me prindurit të në që i kanë përdor maskat në shpe. Ndërsa procedurat tjera kanë qenë mjaft fështira, dhe ne mandilan si staff bashkë kemi këshyrë qësh mujna mi adaptu ato, edhe mi këthy në formë plojës, që mësë me qenë shumë të vrashta për fëmit, se fakti që ti dush mja ma temperaturën me një aparat që ajë ma herët e ka buveq kur ka qenë smutë dhe kur ka vizitu mjekun, ishë për tani e habitshme. Kështu që në mandi kemi marë, jo kemi ma temperaturën
lodrave tyne, kur kanë ardhë me një qenush ose me një diçka, ose ai vetë e ka marrë dhe ja ka marrë temperaturën lodrës dhe vetë, kështu që është familiarizu me rutinën që na e kemi pas, edhe në këtë mënyrë ma ndika qenë pak maj litë për ta mi pranu rutinat e ria, që është dashtë mi apliku si... Edhe se ishte në fillim, a e këshin të vështirë këtë pranimi në këti realitetin, në fakt, a hezitonin që ta jepnin qenin ose qëfar do lodre që e kishin me veti për t'ja matur temperaturën, se ishin reagimet e fëmijëve? Po, kjo ka qenë ditën e parë kryesisht, se pastaj kur kanë qenë ata brenda me neve, na gjithë ditën kemi punu me ta, ju kemi spjegu, kemi bisedu me ta, që shkanë me qenë ditët në vijem, cilat janë pritshmërit tona kur ata vinë, që kanë dohë, dhe mandej në forum të lojës me... me role, kemi marë disa për të në jënë bo, si kur jënë stafi që nga presin të dira, disa për të në kanë sjellë kukullat e të në lodër, edhe kështu e kanë zhvillu në formë të lojës, që mandi ata e kanë pasë shumë a letë për me e pranu këtë realitet të ri, tash që po qutë normalitet të ri. Fikresht, e prindërit sa ishën bashkëpunues në këtë fazë, ose si ishte reagimi prindërve gjatë dorëzimit, të themi, të fëmijëve në qerdhe? Shumë e kuptushme që prindërit kanë qenë shumë të stresum, për faktin a me sjell fëmijët apo jo, dhe pastaj ka qenë gjithashtu edhe për ta shumë vështirë me e... ka qenë shumë e vështirë për ata mande me... mësë fëmijët e tyre psikologikisht, po janë shumë të ngarku me krejt këto procedura. Që që për që ato edhe na si staf jemi mundu maksimalisht me adaptu. Kështu që njërën për procedurave kemi bo në forum të lojës, që kena zhvillu gjatë ditës, e mandi kur kanë ardhë fëmijët, ata e në kënë të familiarizume dhe kanë pasë shumë letë. Kërkohet prej rekomandimeve që të kemi një bazen me bazë kljori, ku fëmit mund të zhytin pakës këpucët që të dezinfektohen. Dhe na kështu kemi bo në form të lojës me pengesa, që ata duhet i kalojnë të gjitha pengesat një pas një, dhe në fund, si pjesë e pengesës, ka qenë edhe ai bazeni me pakës ujë dhe në bazë kljori, kështu që fëmive ju pëlqeu shumë, dhe kështu që sahar kanë arë në mëngjes, me nëzës kanë prit me bo lojën, edhe me shku në për krejta ato, kështu që gjithëm form pak ma kreative për me shumë këto e ka Ministria Arsimit, për shëndetje, Zonja Lusha, falemdire që ardhët, kolonë, me siguri. Vërtet, për shëndetje, këtë këfadje. Jo, pa problem. Falemdirit për ftesën, vërtet një temë shumë e qëlluar për ta diskutu bashkë. Pa tjetër, në fakt, kopshtet të kësaj rrëdhe dhe kam pasur gogja nevoj që të jenë të mbështetura nga Ministria Arsimit, nga institucionet përgjegjëse. Si ishte reagimi i Ministrisë ku ju jeni? Fillimisht ne kishim bashkëpunu me të gjithë drejtorët e institucioneve parashkollore dhe kishim bërë takime, do të thonë ne veç ishim të njoftuar që kjo mund të ndodhë, pastaj me datën 1 qershor me vendimin e qeverisë rikthehen të gjitha institucionet parashkollore për të vazhdu punën aty ku kishin mbetë, për shkak se u rikthyen edhe punonjësit në sektorin publik dhe atë privat. Me njëherë, Ministri Arsimit po të njëjtën ditë, me datë që një qershor ka dalë me disa rekomandime si udhëzues praktik për masat lehtësuese që institucionet parashkollore duhet i adaptojnë për të vazhdu puna ashtu si që edhe duhet. Fillimisht kemi përdorë masat që janë përdorë në nivel ndërkombëtar, të ofruara për Ministrinë e Arsimit nga UNICEF-i. Pastaj, këto masa ne bashkë me një grupë punus, ku kanë qenë pjesë edhe drejtarët e institucioneve parashkollore, i kemi rishiku, i kemi adaptu për nivelin e Kosovës dhe me njëherë brenda javës, ne i kemi nda me të gjithë drejtarët e drejtorive komunale të arsimit në këtë kuadër dhe drejtarët e institucioneve parashkollore. Deri tani, duket se institucionet parashkollore mire kanë mirë prit, kanë bërë gjitha përgatitjet e duhura, por gjithsesi, si që po e shihnit gjithë, Covid po vazhdon të jetë prezente, në fakt ditëve të fundit me numër të madh, dhe ne jemi në konsultim me drejtoritë komunale të arsimit, bashkë me ministrin Lika i kemi mbajtë gjatë kësa jave një takim me të gjithë drejtarët e drejtorive komunale të arsimit dhe në këtë kuadër, kemi bisedu edhe për masat tjera cilat mund të... Dhe cilat janë masat që mund të merën në vazhdem nëse një valet t'il vazhdojnë?
realisht ne do të përfilim të gjitha masat që na vijnë nga Instituti i Shëndetit Publik dhe nga Ministria e Shëndetësisë. Me këto dy institucione ne jemi në konsultim të vazhdueshëm. Të gjitha masat e reja që vijnë nga këto dy institucione shëndetësore, ne do t'i përfilim dhe do t'i adaptojmë për institucionet parashkollore në vend. Nëse do t'jetë nevoja, ne edhe do të mbyllim institucionet për të siguru shëndetin e fëmijëve në rend të parë, e pastaj sa i përket të përmbajtjes, ne tashmë e kemi aktive, e kemi të përditësuar në vargjimsi platformën online për edukimin në distancë për moshën 0-6 vjeç fëmijëve. Si mendoni që ka shkuar, me që jemi e përmendet platforme, si mendoni që ka shkuar kjo platforma online gjatë muajve që ishim të izoluar? Realisht, ne kishim fatin e mirë që brenda kësaj periudhe, me datë 15 prill ne kemi lançu platformën edukimin distancë. Brenda kësaj periudhe ne kemi mritë të trajnojmë të gjitha edukatorët në sektorin publik, edhe ato të klasëve parafillore dhe qendrave me bazën komunitet, dhe informata kthyese nga stafi edukativ, por edhe nga prindrit ka qenë jashtëzakonisht pozitive. Realisht e kanë mirëpritë të gjithë, sepse aktivitetet përmbajtja afruar me platformën edukimin distancë ishte e përshtatur për ambientin e familjes. Pra, këto aktivitete lehtësisht realizoheshin nga ana e prindërve. Gjithsesi, stafi edukativ kanë qenë në mbështetje të prindërve në realizimin e kësaj platforme, kësaj përmbajtje edukative. Zëna Krasniqi, tema e ditës së sotme është si të jetoj me virusin. Si po mundoheni ju në kopshtin që ju drejtoni, në qendrën që ju drejtoni, të jetoni me virusin? Po, është një realitet krejt tjetër edhe është dashur me rikonstruktu gjithë çka brenda qendrës tonë për me ju përmbajt këtë rekomandimeve që na janë dhënë, qoftë koha e gjumit për fëmijë që duhet të jetë me distancë, qoftë shërbimi ushqimit, kemi ndarë në dy grupe, që edhe pse sala ku fëmijët ushqehen është mjaft e madhe, ne prapse prapi kemi ndarë në dy grupe me intervale të ndryshme kohore që të mund të dezinfektohet prap hapësira të përbashkëta me kalimin e një grupit edhe grupit tjetër. Kështu që kalujem shumë kohë jashtë, na e kemi pas edhe ma herët si pjesë të qendrës tonë daljen në hapsira të jashtme, mirë po tash i kemi theksu edhe ma shumë, kur vinë fëmit rrim jashtë, pastaj kur i përcjellim para se t'i marim prindrit prap daljen jashtë, mundohemi që me bo aktivitete ku gjithmonë i kemi si ujin edhe sapunin si materiale të cilat mund mi përdor. Në këtë mënyrë fëmijët edhe lajnë durt, po edhe i përdorin ato. Një prej aktiviteteve ndoshta mundemi edhe nëpërmes fotove me pa. Fëmijët i kanë lajë lodrat të tyre që i përdorin ato bicikletat në oborrin ton. Kështu që domethënë kemi bëu sa më shumë aktivitete që përfshin sapunin edhe ujin. Në këtë mënyrë edhe janë edukuar fëmijët për ato çka po edhe është të mbajt higjiena. Na gjithmonë kemi praktiku lajërjen e durve shumë shpesh, por tani që jemi në këtë situatë, kemi numëru sa shpesh i lajmë durë të fëmijë, dhe ka rezultu që 8-10 herë në ditë fëmijët i lajnë durë gjatë qëndrimit tonë, minimumi se para mëngjesit, para drekës, mas drekës, para zamrës, mas zamrës, kur dalin jashtë dhe kthehen brenda, kur përdorin tualetin për nevojat e tyre, dhe plus do një herë tjetër në qoftë se ndonjë aktivitet ka përfshirë diçka që ju është dashur mi la durt. Kështu që kemi konsideru që sa na përket neve, na po i përmbahemi, gjithashtu mësuset nuk i heqin maskat gjatë krejt kohës që ju shërbejnë fëmijëve dhe që jënë bashkë me ta dhe punojnë me ta. Ka qenë shumë e vështirë, se ajo pastaj po rezulton në disa problemet e tjera të cilat po... Po, për shembull, kemi një mësuese që i zinët fryma, edhe që është shumë e vështirë për të me majtë maskën, po për shkak të gjendjes ekonomike... Unë për shembull, s'moj për shkak të syze. Po, edhe për shkak të gjendjes ekonomike, ajo preferon me punu, kështu që jënë disa shkaqe që pastaj njëra pas tjetrës si zinxhirë, lidhen edhe ka pasoja, mirë po na jemi në një situatë shumë të vështirë, se duhet me shikua edhe anën psikologjike të fëmijëve, edhe mbajtjen strikte të rregullave, edhe me apliku çka na duhet aktivitete ditore, edhe gjatë gjithë kohës me qenë vigjilent se çka mujna tash tjetër me bo, çka mujna tjetër me realizu, e është një presion jashtëzakonisht shumë i madhë për neve si institucione, se është diçka jashtë kontrollit tonë, edhe në fund fundit kërkohet shumë përgjegjësi prej nesh. Kështu që sa na përket neve, na duhemi më mundu, sa ka me qenë efektive tash mbetet më pa edhe me rezultatet e tjera që është ka më shku.
është me underlidh vetëm një fakt këtu, Ministri i Arsimit në dërgimin e masave udhëzuese për institucionet parashkollore për t'i respektu, edhe do të mbikëqyr institucionet parashkollore në nivel vendi, pra të obliguara për t'i respektu këtë masa, janë të gjitha institucionet parashkollore pa përjashtim në nivel vendi. Inspektorati i Ministrisë së Arsimit është në teren, ata çdo ditë po monitorojnë institucionet në respektimin e këtyre masave. Një element tjetër, ndoshta se si jetojmë me Covidin, ishte edhe përgatitja e fëmijëve gjatë kohës së izolimit sa ata kanë ndëjtë në familje, pra donatorët kanë siguru mjaftë material dhe këtë material ne e kemi nda në platformën edukimin distancë, se si të flasim e fëmijët për koronavirusin. Do me thonë, edhe në familje, gjithashtu kishim pas në konsiderat që gjatë kohës 2 mujore sa fëmijët ishin në ambientin e familjes, ne kemi lanqu në platformë mjaftë aktivitetet cilat i përgadisim fëmijët edhe sa i përket gjendjes së izolimit, por edhe sa i përket aktiviteteve realizimin e tyre në ambientet e jashtme. Në masat uzuese që Ministria kanë nxjerrë në bashkëpunim me Institutin e Shëndetit Publik dhe me Ministrinë e Shëndetësisë, kërkohet është rekomandimi fuqishëm që veprimtaria edukative në këtë kohë të realizohet më shumë në ambientet e jashtme, sepse fëmijët janë më të sigurt për momentin brenda sepse jashtë, se sa jashtë. Gjithsesi, edhe gjatë muajit korrekt ne do të kemi përmbajtjen edukative për edukatorët dhe përmbajtja edukative do t'i përshtatet rekomandimeve në plotni të Institutit të Shëndetit Publik. Zonja Krasniqi, me çka do duhet të mbështetej kopshti juaj në këtë rast dhe kopshtet në përgjithësi nga ministria, nga çdo institucion tjetër përgjegjës në mënyrë që fëmijët aty brenda të jenë të sigurt? Unë mendoj që pjesa e dezinfektimeve është shumë kosto e lartë, e cila tash është një bar ekstra për një vesi institucione. Unë i takoj sektorit të privat edhe ne si institucion që ofrojmë shërbim për fëmi si institucion privat, nuk kemi shumë mbështetje sa kanë ato që janë dhe shtetërore publike. Kështu që na ma shumë sa kemi fuqi vetë, sa kemi mund vetë mi bo gjanat, për ndryshe mendoj që sidomos pjesa e dezinfektimit, ndoshta dhe kjo është një diçka që duhet më diskutu, sa po kushtan edhe sa po mundet me qene sigurt edhe sa shpesh duhet me u bo, është një diçka që duhemi me pa me këshyre dhe me pas, ndoshta dhe në form të shkruar për në të ardhmen. Saj përket rregullorës, ne kemi marrë edhe ka qenë mirë për neve që na vetëm kemi fillu përgatitjet para se t'i marrim, para se të publikohej, edhe kështu që kemi pa se një pjesë të tyre vetëm ishim të gatshëm t'i aplikojmë, e madje kemi finalizu vetëm ato që na kanë bet pa u bo. Po, mendoj që edhe në rast se duhet të mbyllemi si institucione për shkak të përhapjes të madhe të virusit, duhet të kemi një mbështetje edhe të kemi një mbështetje më të afërt. Unë e kuptoj që inspektorat janë në teren edhe kemi pas edhe vizit për tëne në qendrën tonë, që për mu ka qenë shumë e mirë se ardhur, por në anën tjetër nuk mendoj që duhet me qenë vetëm një vizit ku ne kemi frikë se tash a kemi apliku krejt a jo, jo po a kemi mëri një apliku krejt regulat e kërkume a jo, më shumë dështa në një form tjetër ku ato mungesa që i kena me pas ku mu drejtu që me nga mbështet më andej edhe me pas mundësi me bo sa ma mirë punë. Dhe ju thoni se nuk ka që një frime tjilë? Momente që kanë arë për të vizituan. Ata e kanë bo rutinën e tyne edhe ka qenë shumë me mirë pritur, kanë bo kërkesat që ata kanë pas, po ndështa kisha dëshiru që të kemi ma shumë qasje të ofër që në qoftë se keni nevoj këtë pik ose këtë pik në varësisht edhe sa mundet ministria me ofru, se nuk e di edhe sa këta kanë mundësi me ofru, që ne të kemi mandje një dirë të hapur, se edhe në rast që del pozitiv dikush, na nuk e kemi një udhëzim si me vërpru me hapë matutja. Në fakt, me këtët fundit do të vazhdoj bisedan. Në fakt, në uzusin janë të gjithat paracitura, edhe nëse kemi një rast, do me thonë kërkohet që të kemi një apsir të definuar brenda institucionit parashkollor për t'izolu derisa të shkohet në qendrën e mjekësisë familjare ose të konsultohen ekipet. Ndërsa sa i përket në bas kësaj, vizita e inspektoratit kishte dy qëllime dhe prandaj është kërkuar. E para për t'i pa
mundësi që i kanë për moment institucionet parashkollore, qka po ofrojnë, qka jo, dhe në anën tjetër, qka ne duhemi mi mbështetë. Në sot kishim... Ka hapësir për t'i mbështetën? Absolut, po, dhe këte du ta potencoj, tashmë janë ofru edhe donatorët në mbështetje të Ministrisë Arsimit, të gjithë ne, dhe me thonë, ishim të papërgaditur për situatën e Covidit, dhe jemi mundu në masat maksimale që të ofrojmë mbështetjen, qoftë për rihapjen, po qoftë edhe për mbyllen me në kuadër të platformës. Tani, UNICEF-i do të jetë në mbështetje të Ministrisë Arsimit, Banka Botërore, Save the Children dhe shumë donatorët të tjerë, të cilët po ashtë pikrisht, ne kemi kërku që të ofrojmë për institucionet parashkollore masa dezinfektuese, duke e pas parasysh dhe tashmë kemi marrë feedback-un edhe nga vizita inspektoratit në nivel vendi, se kjo është pjesa më e vështirë që institucionet parashkollore nuk mund ta mbulojnë. Edhe një element shumë i rëndësishëm për menda për shikusit, mbështetja nga donatorët do të ofrohet për të gjitha institucionet parashkollore, pa dallim privat apo publik, sepse ne jemi të interesuar që të jemi pranë fëmijëve në këtë kohë të jashtëzakonshme. Dhe pranë institucioneve që u shërbejnë fëmijëve. Faleminderit shumë që ishe pjesë e Ekspresit. Faleminderit për të dashur, ishte kjo biseda në studio, afër jush dhe tema se si të mësohemi të jetojmë me virusin. Ne do të shihemi pas pak me lajmet e orës 17. Kjo përmbajtje u implementua nga Qendra për Arsim e Kosovës, SOS Fshatrat e Fëmijëve dhe Koa Visioni, ndërsa është përkrahur nga Fondacioni Kosovar për Shoqëri të Hapur.